Zoti Kryeministër, qeveria juaj është e angazhuar, ka shprehur vullnetin për të jetëzuar marrëveshjen e Ohrit. Në fakt, gjithashtu pritet të implementoni sa më shpejt përdorimin nga administrata maqedonase të gjuhës shqipe. Ka një datë ose një periudhë të përcaktuar saktësisht kur do të nisë kjo? Ju faleminderit. Благодарам. Много важно прашање од интерес на граѓаните во Република Шум Македонија. Шум пјеќе рансишме еден га интереси и чудетарве от Маќаниц. Аспекти формал дhe юридик до та рубулаксојм ме лиѓим пр përdorime në Gjuve. Gjua ка калуар фазне пар në парламент. Вчера завраши дје. Përfundoj edhe debati i Komisionit të Çështjeve Evropiane, ku pas shqyrtimit të amandamenteve u rrëmbullaksua edhe kjo fazë. Tani duhet që kryetari i Parlamentit të caktojë seancën ku do diskutohen amandamentet dhe ku përfundimisht do të votohet për ligjin. Unë dëshiroj të shfrytëzoj këtë rast që të ftoj të gjitha partitë politike të mbështesin këtë ligj, sepse ky ligj paraqet një drejtim bashkohor, një shoqëri për të gjithë, ku në pajtim me kushtetutën, qytetarët e bashkisë së dytë sipas masës, do të thonë shqiptarët, por gjithashtu edhe pjesëtarët e bashkive të tjera do të fitojnë një realizim të të drejtës të tyre kushtetuese të përdorimit të gjuhës tyre antare. Duke shkuar drejt Evropës, absolutisht pres që Maqedonia me konsenzus të mbështesë të gjitha këto zgjedhje evropiane. Unë shpresoj se ligji do të aprovohet dikun fund janarit në pajtim me agjendën e cila mu paraqit nga kryetari i parlamentit.